Burgjet janë minerari. Ka shumë para të cilat të lëvrojnë aty. Po më falë qik dhe ne. Po si, si ndo? Sa drejtore përgjishëm, sa drejtore përgjishëm janë futur në burg. Sa zëvëz drejtore përgjishëm janë futur në burg. Po të themu përshëm vetëm rast të fundit. Artur Zoto është drejtori i burgjën burg. Zëvëz drejtori tjetër për punë tender është burg. Arben Çukun e morën e futur në burg. Drejtori policie i kanë hequr, i kanë çuar ndjeje penale ditën. Pse ndodh kjo? Ndodh kjo sepse në burgjet e Shqipërisë çdo ditë ke tendra për patate. Se ke 16 burgosur, fasule, domate, vez, zeveza na 300 lekë shitet me 700 me tender e me radhë. Çdo ditë telefonia fikse. Edhe këto marrveshje me operatorët. Telefonia fikse 7 fish në burg. Është 4 fish çmimi në lokalet e burgjeve. Kjo se të porosit shkafe ose ujin aty, kjo se është 500 tu, aty është 3000 e me radhë. Pra marrveshje që bën përveç kësaj, çan do tjetër. Je pakrati vllai jot ose vllai im, u arrestuat ti. Është pakrati çon burrel. Se s'ka krah. Që ta bien në Berat nga jamun, do paguash ja 3000 euro, 4000 euro që ta biesh atje afër burgut Beratit. Përveç saj, emërime me lek, tendra të ilaçeve. Me fjalë, prandaj po them në burgun e Shqipërisë çfarë nuk do të ose e lëm dhe këtë. Ju e dini që çdo javë te burgjet të paktën ik 20 veta me leje. Në këta 5000 që janë apo 6000, 20 deri në 30 veta ikin me leje se ka një fies, ka një dasëm, ka një dhërim, ka një me mik e me radhë, paguajnë edhe për këtë punë. Për rast, nuk po them që paguajnë të gjithë. Me fjalë, paguajnë gjysma ose 40%. Pastaj çdo ditë ka gjëra të tilla te sistemi i burgjeve. Prandaj janë inkriminuar dhe policia shkret, se nuk janë policë. Policia shkret me 400.000 lekë, me 500.000 lekë rrok. Prandaj mund të themi që është ndonjë policë, ndë dy policë që ka. Po shih, është kënaqur, ai me 20.000 euro. Burgosurve zoti Maliqi, sa e thjeshtë që nga që të që të futen pajisje, qoftë si ishte rastin konkret, arma, telefon, po janë foto plot. Kemi edhe unë kur kam qenë zëvendës drejtori i burgjeve. Ka që thjesht. Në ekipe kontrolli, po s'është thjesht është leku në mes. Me fjalë është leku në mes, ai thotë futë këtë celularin, aman mos e kontrollo te skaneri ose te kjo tjetër bëjnë syqor, mos e nxirr aty ose kur ta çojë te ushqimi, edhe merr këto 5000 euro, këto 3000 euro e merr. Dhe ndodhi këto fenomeno dhe i forti për shkakun se janë grupe të rrezikshëm që i kanë në burgje dhe komandojnë na jashtë edhe na jashtë, ju keni dëgjuar edhe na spaku edhe na tjerët.